Prokuroria I kërkon zyrtarisht dy ish-Kryeministrave dhe dy ish-Ministrave, deputetë socialistë japin deklarime dhe nëse kanë, prova, lidhur me akuzën në adresë Fatos Nanos për tentativë për pastrim parash. Organi qëndror I akuzës I dërgoi sot kryesisë së kuvendit një shkresë përmes të cilës kërkon të komunikohet Ilir Metës, Fatos Nanos, ish-Ministri të Financave Anastas Angjelit dhe Dritan Priftit të paraqiten javën e ardhshme në Prokurorinë e Tiranës. Katër deputetët mund të zgjedhin orën dhe datën e caktuar për të paraqitur çdo deklarim që ka lidhje me akuzat e ish-ministrit Dritan Prifti dhe kryetarit socialist Fatos Nano. Dy javë më parë prokuroria e përgjithshme kërkoi heqjen e imunitetit për deputetin Prifti, pasi ai dyshohet se ka shpërdoruar detyrën gjatë kohës që ishte drejtori I korporatës elektroenergjetike shqiptare. Ndërsa ish-ministri I energjetikës Prifti ka deklaruar në konferencën për shtyp të pak ditëve më parë se ka prova që dëshmojnë se kryesocialisti Fatos Nano ka tentuar të pastrojë para në qeverinë shqiptare. Pikërisht me këto prova kërkon të njihet tani organi I akuzës. Ndërkaq ditët e fundit janë pasuar me akuza të drejtpërdrejta të ish-kryeministrit Ilir Meta ndaj vetë organit të akuzës, I cili ka vendosur ta thërrasë atë tashmë si deklarues. Katër deputetët mund të japin shpjegimet e tyre në prokurorinë e rrethit të Tiranës në një nga ditët e ardhshme.